Manca të thoni, janë fashes i të të që në trevalu, i të të kërë i të përbëndarë, të përbëndje, i e vjatë, atër të të më do një kërë zashënë, i të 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 fajnje, të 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 Ale jest fajnie. To inny film będzie, gdzie chodzi na plaży. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję pod moim kanałem. Siemaszka.